Çdo sen vjen për me na ndihmu. Dhe asgjë, asnjë sfidë në jetë nuk na vjen për me na dëshpëru apo për me na smuë. Edhe kjo është po mendoj formula kryesore për me të kalu çdo sfidë. Ti inflamimi të trup është niveli të ushqyesimi post larta. Po siç po thuhet ti kujtesh çdo sfidë të rit. Vetë dush me ditë me menaxhu. Thon jam me qasë jam më shumë skandinave si sa shqiptare, ndërsa e kam edhe atë e kom një gjen shqiptar që s'mundet asnjë terapeut të mahek. Hajde të jesh ai diçka që e ke tipike shqiptare. Tipike shqiptare është temperamenti. E çka më bë për mund i mirë është se po foli për persona që kanë zhvillim emocional të mirë. Se nëse i them një personi që ka ngjecin zhvillim emocional, bon çka do për mund i mirë, ai lëndon tjetrin për mund i mirë. Tash do po foli për njerëz që janë të shnosh në krye. Domethënë, me po senet që të bëjnë mund i mirë janë senet me njerëz që nuk lëndojnë, me njerëz që nuk dëshpërojnë, me njerëz me njerëz që të fuqizojnë, me njerëz me lexu libra që të fuqizojnë. Sfidat e përditshme njerëzve janë sfidat në relacione. Qysh e din që një vendim është i mirë për ty? Kur ai vendim është i lehtë, domethënë kur të mendon që atë vendim sjell lehtësi. Sa herë që e mendon një vendim edhe të sjell energji të vështirë, të rëndë ose po jo, domethënë është jo. Nëse mendon që është po, është e lehtë. Jo e jo janë gjithmonë e rëndë apo dyshuese. Për këtë arsye duhet më afillo mendu pak për veten, më mendu më thon, okay, çit sa çfarë do më bësh tash? A më bën më mirë apo më ngarkon më shumë? A më zgjedh çfarë, a më zgjedh çfarë? Çfarë do na më heqë çka po më ngarkon? Çfarë do na më lëse kjo po më shqen, po më zhvillon, po më lehtëson? A mund të zgjedh më kon vet? Çaj është edhe çelësi i të qenurit mirë. Me kucu me pas një periudhë veç vetëm edhe me zgjedh mendimet. Ta kisha po pyetjen kujtesh çka ke pas sot për mundim mirë, ai kisha kuptuar pyetjen. Tek meditime. Është një mënyrë e duhur, është një mënyrë e lehtë edhe efikase me meditu njerëzit. Po është një mënyrë efikase si të mos nëse kemi shqetësime edhe stres, edhe nëse nuk na zënë vendi vet. Këtë momente më se përmende dhunën në familje, sidomos për femnat apo për partnerat që jetojnë me partnerat që janë që kanë ngjecin zhvillim emocional, që janë narcizoida, që janë psikopata, që janë me çrregullime emocionale, atëherë ju kisha jap një këshill që shenjën e parë kur të sheh që nuk është në rregull, shkëpëto. Mos u manipulo, sepse sa më shumë manipulosh, më shumë ke mua abuzu. 100% njerëz që kanë gjetur në internet, domethënë që aty bën klik me qatë terapistin që ti të pëlqen. Në internet, kur të shethu, wow, që ta përdu me taku, edhe e din që e është personin.